Jemi rikthyer në studio, në fakt kemi nisur diskutimin, do të flasim për vettingun në polici. Kujtoj që një vit e ca më përpara, duket se të gjitha fushat e jetës do përfshiheshin nga vettingu, duke filluar nga gjyqësori, nga politika, tek policia, Akademinë e Shkencave e tham, universitetet gjithashtu, por për të qëndruar konkretisht tek vettingu në polici, pavarësisht se ka kaluar shumë kohë, duke sa e zyrë nuk po ndodhte. Herën e fundit që me mua në studio ka qenë kreu i Sindikatës së punonjesve të policisë, zoti Sadetin Fishta, përshëndetje dhe mirëmëngjes, faleminderit. Tha që duhet jetë ministri i brendshëm sepse për firmën e ministrit duket se ka ngel gjërat. U bë disa kohë që ministri i brendshëm është në detyrë dhe sot vettingu do kalojë me procedurë të përshpejtuar në parlament. Ne do të diskutojmë për këtë çështje, por me mua në studio është bashkuar edhe drejtoresha ekzekutive e komitetit shqiptar të Helsinkit, zonja Erida Skëndaj. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që je me mua në studio. Mirë, për ta nisur një herë fillimisht kalon me procedurë të përshpejtuar ditën e sotme, duket si zhvillime të ndryshme politike ne kanë tërhequr vëmendjen edhe kjo është nga ato gjërat që kalon me nxitime sipër. Ka pasur një konsultim publik fillimisht? Në fakt, ne lidhur me këtë nisëm jemi njohur nga media dhe duke pasur shumë interes për këtë projektligj pasi Komiteti Helsinkit është investuar dhe për një çështje në gjykatën kushtetuese që ka të bëjë me ligjin e vettingut. Atëherë u futëm për të parë online se ku ishte publikuar ky projektligj, sepse në fakt do duhet të figuronte në faqet e institucioneve të cilat kanë ndërmarrë nismën, por dhe në faqen e Kuvendit në momentin që nisma kalon në Kuvend për të miratuar në seancë plenare. Nuk e gjetëm të publikuar në faqen e Kuvendit, e gjetëm publikuar në regjistrin e konsultimit publik, është një regjistër elektronik i cili është hartuar në përputhje me ligjin për njoftimin dhe konsultimin publik, dhe ajo çka rezulton në këtë regjistër është që Ministria e Brendshme, e cila ka ndërmarrë këtë nisëm ligjore, e ka publikuar në datën 1 mars, sipas ligjit për njoftimin dhe konsultimin publik, publiku duhet të lihet minimalisht 30 ditë kohë për të dhënë komentat dhe sugjerimet përkatëse, deri në 30 mars. Ndërkohë që nisma është publikuar në datën 1 mars, nuk e ka kaluar afatin e konsultimit publik brenda institucionit që e ka ndërmarrë këtë nisëm, pra brenda Ministrisë së Drejtësisë, por për 21 ditë i ka kaluar Kuvendit dhe sot është pikërisht data që sipas rendit të ditës së seancës plenare do duhet të kalojë me procedurë të përshpejtuar, dhe ne kemi mendimin që kjo nisëm do duhet të konsultohej gjërësisht me aktorë të shoqërisë civile, me profesionistë të fushës dhe padyshim me përfaqësues të sindikatës policisë, të cilët duhet të jepnin kontributin e tyre për ndryshimet të propozuara në të, pasi ka një çështje mjaft delikate në këtë projekt ligj. Do të ndalemi konkretisht. Zoti Sadetin, është konsultuar me ju? Ku e keni marrë informacionin që do të kalon të sot? Sigurisht informacionin e kemi marrë nga mediat, me daljen e në publiket ministrit, ku ai hodhi idenë e ndryshimit të ligjit vettingut, ku sipas edhe të fjalës ministrit, ky ndryshim ka të bëjë më tepër me anën, jo me anën procedurale, por me anën me ndryshime teknike, duke pas për bazë përfitimin ose kursimin e një pjesë të madhe të shpenzimeve nga buxheti i shtetit, pasi llogaritë që vettingu për 2 vjet do kapte shifrën mbi 300 milion lek ose treja, kështu që kjo ishte edhe ideja e këtij ndryshimit për të kursyer në kuptimin e buxhetit. Por se teknikisht çfarë do ndryshoj, ne as nuk na erdhi në njoftim zyrtar, por as edhe në media ne nuk e kemi pas, nuk arritëm ta gjejmë për shkak të edhe të kohës shumë të shkurtër nga momenti i publikimit deri në momentin e paraqitjes së këtij projekti në mënyrë të përshpejtuar në Kuvend. Ashtu sikur se e thash në fillim që bëra prezantimin, ju herën e fundit që keni qenë në studio thatë që presim që të vendoset ministri i ri i brendshëm që do të firmos në fakt për të hapur dritë për procesin e vettingut në polici, por ndërkohë duket se ishte një periudhë gjatë që ishte heshtje në shkurt pritej që të kishte zhvillime për shkak të ngritjes edhe të komisionet. Sigurisht ne kemi edhe 2 muaj mushën fiks 2 vjet nga hyrja në fuqi e ligjit për vettingun. Çfarë do të thotë që ky ligj për 2 vjet duhet ishte zbatuar 100% bazë të ligjit. Ne kemi hyrë, po hym në mbyllim vitin e dytë dhe ky ligj akoma nuk ka filluar. Çfarë do të thotë? Tu vetëm është bë publike vetëm komisioni i jashtëm, një mbledhje e tij ku zgjedh një kryetar i komisionit të jashtëm dhe i zëvendës, edhe as një lloj edhe ai mbledhje tjetër nga ky komision nuk ka. Pra,
Çdo gjë është e pezulluar deri në momentin siç parashikohet, sipas edhe të projektit për cilin ne tash që po njihemi me këtë projekt, mas daljes së miratimit atij në parlament. Të krijohet perceptimi sikur ka një mungesë serioziteti ku fillimisht flitet për një reformë shumë të thellë, për vettingun në polici, bëhet një zhurmë shumë e madhe mediatike, por ndërkohë nuk ka një faturë financiare se sa shkon gjithë kjo. Kur del fatura financiare thonë hajde ta ndryshojmë këtë që bën vetë, se do bëjmë një tjetër që na kushton akoma edhe më pak. Këto ndryshime çfarë sjellin? Çfarë janë këto ndryshime konkretisht në vështrimin edhe juridik, Atëherë, për ta sqaruar sa më thjesht dhe për publikun, sepse është një proces në fakt kompleks, të gjithë punonjësit e policisë që do t'i nënshtrohen vettingut ndahen në 3 kategori. Punonjës nivelit lart drejtues, punonjës të nivelit mesëm drejtues dhe punonjës të nivelit bazë. Me ndryshimet e propozuara, punonjësit e nivelit të lart drejtues do të vlerësohen ashtu siç parashikohen dhe aktualisht në ligjin ekzistues. Nga një komision i jashtëm vlerësimi i cili është i pavarur, njerëzit që do jenë pjesë e këtij komisioni janë përfaqësues të Inspektoratit Lart Kontrollit dhe Deklarimit Pasurive dhe vinë dhe nga bota akademike. Kështu që në këtë pjesë domethënë ligji nuk ka ndryshim, vetëm se tek subjektet prioritare, pra të punonjësit e nivelit të lartë drejtues, do të jenë dhe punonjësit e shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat në Ministrinë e Brendshme. Pra dhe kjo kategori punonjësish do të futet te kategoria e parë. Për kategorinë e 2 dhe të 3 punonjësve të policisë, pra të mesëm drejtuesve të nivelit bazë, ka një ndryshim. Nuk do të jenë më komisionet e pavarura, të cilat pak a shumë kanë të njëjtën logjik në mënyrën se si ato do të krijohen, pra do duhet jenë të pavarura dhe të kenë disa kritere antarët e këtyre strukturave që sipas ligjit ekzistues do të bënin procesin e vlerësimit të punonjësve të nivelit mesëm drejtues dhe të nivelit bazë. Që do ishin edhe nga këta që janë lartë. Që do ishin edhe nga këta që janë lartë, sepse në mënyrë zinxhir domethënë krijohen dhe këto lloj strukturash të pavarura, por kompetencat për të bërë vlerësimin e punonjësve të nivelit mesëm drejtues dhe të nivelit bazë do t'i kalojnë shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat në Ministrinë e Brendshme, pasi sipas relacionit shoqërues që shoqëron projektligjin, duke qenë se këta punonjës do të kalojnë në filtrat e pastrimit dhe të vettingut me kategorinë e nivelit të lartë drejtues, atëherë do të jenë pastruar dhe do të mund të bëjnë dhe më pas pastrimin e punonjësve të kategorisë së 2 dhe të 3. Është normale kjo? Në vlerësimin ton, kjo përbën një regres në drejtim të standardeve që ofronte legjislacioni ekzistues, sepse nëse do të bëjmë një paralelizëm me procesin e vettingut gjyqtarëve dhe të prokurorëve, ky është një proces që bëhet krejtësisht nga institucione të pavarura dhe nga persona të cilët shkojnë në këto institucione duke plotësuar një minimum kriteresh. Projektligji i propozuar shfuqizon të gjitha dispozitat për komisionin qendror të vlerësimit dhe komisionet vendore të vlerësimit që do bënin pikërisht vlerësimin në fazën e 2 dhe të 3 vettingut në polici dhe të gjitha këto kompetenca ja kalon shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat. Dhe rrjedhimisht duke shfuqizuar këto dispozita janë hequr dhe dispozitat që kanë të bëjnë me kriteret e personave që do duhet ta bënin procesin e vettingut. Dhe në mënyrë të veçantë do më duhet të theksoj që nëse në ligjin ekzistues këto trupa të cilat do të bënin procesin e vettingut, kishin një përfaqësim të gjerë, jo vetëm nga Policia e Shtetit, Garda e Republikës së Shqipërisë, por dhe SHÇBA-ja, tashmë çdo gjë fokusohet dhe përqendrohet në duart e një institucioni të vetëm që është shërbimi për çështjet e brendshme dhe për ankesat, të cilin nuk dua ta paragjykoj parimisht, por duke parë të gjitha kompetencat që ky institucion ka sipas ligjit për policinë e shtetit, ai nuk është një institucion i pavarur, është një institucion i cili drejtori i përgjithshëm i SHÇBA-s emërohet dhe lirohet nga detyra nga ministri i Brendshëm. Zëvendës drejtori i SHÇBA-s lirohet dhe emërohet nga ministri i Brendshëm me propozim të drejtorit të përgjithshëm të vet SHÇBA-s dhe kompetencat që ushtron SHÇBA-ja aktualisht, që kanë të bëjnë me ankesat për punonjësit e policisë së shtetit, por madje SHÇBA-ja mund të bëjë dhe hetime gjyqësore me direktiva të prokurorisë, pra ka atributet e policisë gjyqësore, kompetencat që ky institucion ka mund të bëjnë që ta paragjykojë procesin, sepse ka një mbivendosje të kompetencave. Pra, SHÇBA-ja nuk mund të jetë vetë institucioni që inspekton edhe prokurori, edhe gjyqtari, që inspekton policët për ankesat dhe për çështjet që kanë të bëjnë me sjelljen e tyre gjatë ushtrimit detyrës dhe në të njëjtën kohë të bëjë dhe procesin e vettingut.
Ky ishte një projekt ligj që mendoj që do duhet të konsultohej gjërësisht, pavarësisht nëse këto mendime që ne po shfaqim sot në këto opinion merreshin ose jo në konsiderat nga ligjvënësi. Kjo kalon në parlament me shumicë të thjeshtë? Po, me shumicë të thjeshtë. Pra gjasat për të kaluar ditën e sotme me procedurët përshpejtuar ekzistojnë gjithë gjasat ato për të kaluar ditën e sotme? Ekzistojnë, por gjithsesi ndoshta është momenti Pranvera që dhe sot ne t'i bëjmë një thirrje Kuvendit për t'u tërhequr nga kjo procedurë përshpejtuar, dhe duke qenë se nuk ka pasur dhe konsultim me aktorët e shoqërisë civile, me përfaqësues sindikatës, me profesionistë ligjit që njohin shumë mirë sistemin se si funksionon policia e shtetit, pse jo të bëjë ky konsultim, sikurse u bë hartimi dhe miratimi ligjit për vettingun në polici. Ne kemi qenë pjesë e tryezave trumbullakta. Përse u anashkalua ky proces për një nisëm të tillë që ka ndjeshmëri dhe ka rëndësi dhe ka një target group shumë të gjerë, dhe që pavarësisht propozuesve, të cilët kanë thënë relacionet tyre që nuk ndryshon asgjë në drejtim të pavarësisë dhe të mënyrës se si do të bëhet procesi i vettingut, efektivisht kalimi i kompetencave nga këto struktura të pavarura që kishin disa kritere që duhet plotësonin, që përfaqësonin një larmishmëri grupesh që do duhet ta kryenin. Përqendrimi në kompetencat tek SHÇBA-ja për ta kryer këtë proces meritonte vëmendje të gjithë aktorëve që janë të interesuar për të dhënë kontributin e tyre. Zotë Sadetin, çfarë do të bëni? Sepse besoj se ka pasur ankesa pranë sindikatës që drejtoni. Pajtohem me këtë analizë i bëri. Bile unë du të shtoj diçka të kjo, sepse me këtë ndryshim, me këtë projekt, në mënyrë artificiale do shtohet numri i punonjësve të SHÇBA-s. Pra, sepse nuk mund të përballohet me këtë numër që ka sot, sepse ligji në fuqi për shërbimin e kontrollit brendshëm ka parashikuar vetëm ato detyra që ka ligji. Tash ne përveç ligjit të këtij shërbimi, që merret me hetimin e shkelive në radhët e punonjësve të policisë, sot japim edhe një kompetencë të dytë të bëjnë edhe transparencën për punonjësve të policisë shtetit, ose kjo e bën dy herë më të fuqishme këtë shërbim, dhe këtë i jep dorë edhe më tepër, dhe këtu ka edhe konfliktin e interesit, sepse ky shërbim, siç thamë, drejtohet nga ministri dhe gjitha strukturat e tij emërohen nga ministri. Nëse kalon sot në parlament në vertikale, kjo është plotësisht e kontrollueshme vetëm nga ekzekutivi. Pra nuk është e pavarur, ai struktura e pavarur që ne thamë në fillim. Kështu që me këtë propozim edhe ne vetë nuk do të ishim dakord, sepse do të ishte më transparent, do të ishte më i zgjeruar dhe kontrolli i mbas të ligjit, siç ishte pakten, nuk po themi se ka qenë shumë i përsosur i pari, se ka pas edhe ai metat e veta, sepse edhe për ato ne kemi folë, por për rastin konkret, ky kalon dhe përqendron në duart e një ekzekutive të gjithë këtë kontroll. Ka dhe diçka tjetër, nëse mund ta shtoj, në ligjin ekzistues, i cili është miratuar në mars të vitit 2018, parashikohet që procesi i vettingut në polici do përfundojë brenda 2 viteve nga miratimi i ligjit. Me nismën që është propozuar shequr afati 2 vjeçar. Pra tashmë ne nuk kemi, nëse do të kalojë ky projekt ligj sot në parlament, nuk kemi një afat kur procesi i vettingut në polici do të përfundojë. Sa zgjat në kohë. Dhe kjo mund të lërë shtek për zgjatje të procesit dhe padyshim për krijimin e aktit dhe shqetësimit tek punonjësit e policisë së shtetit se kur do të vijë radha për ta kryer këtë proces. Pasi nuk thonë që dhe ajo faza e parë vetë deklarimit ishte një fazë që mbante goxha stres. Sepse dihet që vettingu është edhe një farë presionit që është brenda policisë shtetit. Pra, drejtuesit nëpërmjet vettingut po ushtojnë një farë presionit deri në realizimin e plot të këtij vettingut. Sepse vetëm me realizimin e vettingut çdo punonjës policie ndjen një farë pavarësie pasi kalon këtë fazë. Pra, shikon veten se ku është në raport me ligjin. Kështu që duke zgjatur afatin, njëkohësisht ky presion vazhdon të metet prezent në gjitha forcat e policisë. Dhe vetë fillimi i vettingut, ne jemi prezent që në fillimi i vettingut bëri që rreth një numër i madh punonjësish të bëshin kërkesën e largimit nga policia. Pra, kjo do të jap prapë një shkas të dytë, që forcat e policisë mos ta ndjejnë veten në rahat në realizimin e detyrave të tyre si në rujtjen e rendit. Pra, nuk do i shërbej performancës, por përkundazi do jetë një ngushtim i aktivitetit policisë në sferën
e rritjes rendit dhe në shërbim publiku. Zënja Skëndaj, kujtoj që kur është diskutuar fillimisht vettingun në polici, ju jeni drejtuar edhe gjykatës kushtetuese për atë testin e makinës së të vërtetës. Jemi drejtuar në fakt sepse është një procedurë ose një mënyrë për të marrë prova e parashikuar në ligjin për vettingun polici, që është parashikuar njëkohësisht dhe tek ligji SPAK-ut, por që ne nuk e ndeshim në asnjë ligj të Republikës së Shqipërisë. Për herë të parë futet si koncept pikërisht në këto dy ligje, dhe nëse për vettingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk e kishim testin e poligrafit, pse duhet ta kemi këtë gjë për vettingun në polici? Në fakt, ligjin për vettingun në polici nuk e thot shprehimisht sikurse ligji për SPAK-un që do të jetë testi poligrafit, por mënyra se si është formuluar dispozita të lë të nënkuptosh që është pikërisht testi poligrafit. Po e kanë artikuluar që do të jetë ky. Por pikët që do të mblidhen do të jenë njësoj me të gjithë elementet e tjerë, pra nuk do të prevalojë krahasuar me elementet e tjerë. Testi poligrafit tek ligji për vettingun polici nuk futet në kuadër të një procesi penal, pasi vettingun polici nuk është proces penal, është një proces administrativ, por mënyra se si do të merret pikërisht do të merren thënie dhe deklarimet e punonjësve të policisë dhe më pas do të nënshtrohen këtij testi, i cili do të ketë një ekspert të posaçëm, në vlerësimin ton e cënon parimin e dinjitetit të personit. Ka një jurisprudencë të gjykatës kushtetuese gjermane lidhur me këtë çështje, pasi t'ia nënshtrosh personit një objekti ose pikërisht një makinerie për të thënë të vërtetat apo të pavërtetat e tij, do të thotë që ta konsiderosh atë si objekt dhe jo si një person, si një qenie njerëzore, i cili edhe me anë të një procesi të thjeshtë pyetje dhe verifikimeve të tjera, shteti ka mundësinë dhe ka të gjitha mjetet për të parë nëse ky subjekt po thot vërtetën apo nëse është i besueshëm në atë çka ka bërë dhe në atë çfarë po thot. Jeni drejtuar gjykatës kushtetuese kur ajo funksiononte? Është prerë gjykata kushtetuese apo jo? Jemi drejtuar në fakt kur gjykata kushtetuese ka patur një vakancë lartë të antarëve, por kjo nuk na ka penguar për të drejtuar gjykatës kushtetuese, edhe pse aktualisht nuk është një mjet efektiv për të patur nëse është shprehur apo jo gjykata kushtetuese. Normalisht që nuk është shprehur sepse nuk ka patur vakanca, kështu që shpresojmë që gjykata do formohet së shpejti dhe të mos presim shumë, pasi do të jetë një standard shumë i mirë vendimi i gjykatës kushtetuese lidhur me këtë çështje, pavarësisht se si do ta interpretojë dhe se si do ta vendos në përfundim të gjykimit saj kushtetues. Do të bëni diçka nëse ligji kalon sot, ditën e sotme në parlament, do t'i drejtojnë gjykatës për shkelje afatesh? Sigurisht në opsionet tona, siç përmendi edhe zonja, ne drejtohemi gjykatës kushtetuese për gjitha ato parime për cilat ne folme, që janë shkelje drejtave të punonjësve të policisë në këtë ligj për cilin ka të bëjë me të ardhmen e policisë shtetit dhe ka të bëjë edhe me demokratizimin e policisë në raport me gjitha strukturat e tjera të administrativë. Por para se t'i drejtojmë gjykatës kushtetuese Pranvera, kemi edhe një mjet tjetër efektiv që ndoshta sindikata mund ta ushtrojë, që është t'i drejtojmë komisionerit për të drejtën e informimit, i cili është institucioni që zbaton ligjin për njoftimin dhe konsultimin publik. Nëse nuk respektohen procedurat dhe afatet e konsultimit për nisma ligjore të caktuara, ky komisioner merr masat natyrës administrative ndaj punonjësve përgjegjës që e kanë shkelur procedurën e njoftimit dhe të konsultimit publik. Cilat janë masat që merren? Masa me gjob ose masa që kanë të bëjnë me çështje të natyrës disiplinore për punonjësit që nuk e kanë zbatuar. Reagon shpejt? Reagon shpejt, ne kemi patur dhe precedent pozitiv të zgjidhjes rasteve të ngjashme nga komisioneri. Edhe diçka në këndvështrimin tuaj, edhe si drejtuesi i sindikatës së punonjësve të policisë, ishte i nevojshëm vettingu në policinë në këto momente, edhe mund të themi se ky është një proces i vështirë, i ashpër, siç ishte ai reformës në drejtësi, apo është një proces normal që ndoshta mund të ka njohur edhe vende të tjera? Sigurisht si çdo vetting, edhe në drejtësi, po edhe në polici është i nevojshëm, por momenti për cilin ne po kalojmë, domethënë e bën shumë të vështirë që këtë situatë të shkojë në normalitet. Prandaj ne shohim me shumë skepticizëm edhe realizimin e këtij vettingut. Sepse nëse do realizohet në këtë situatë ku ka një konflikt madh midis dy forcave politike, opozicës dhe do e shohim që këtu jo vetëm që do zgjatet pafund ky vetting, por nuk do ketë efektivitetin që presin sot qytetarët dhe gjithë shoqëria.
për vettingun polici. Unë ju falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05. Jemi duke parë se çfarë do të ndodhë sot në Parlamentin e Shqipërisë, edhe për shkak të zhvillimeve brenda, protestën jashtë, por edhe për shkak të këtij ligji i cili do të kalojë me procedurë të përshpejtuar. Faleminderit edhe një herë dhe shpresoj të takojmë sërish edhe për gjëra pozitive. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.